Në lagjën në mënit të qytetit ndodhët një pikë referimi e këpuzve të përdorura. Këpustari Kujtimur Uqi ka mbi 30 vite në këtë profesion. A i thotë se këpuzet i riparojnë shumë vetë, por që janë kryesisht nga shtresa me probleme për sigurimin e të ardhurave për një jetesë normale. Kjo bën që edhe pse me pak lekë që bëhet riparimi i tyre, ata përsëri mbeten të detyruar për të bërë pagesat e riparimeve me vonesa të ndryshme. Lista e borxheve të mbetur i kalon numrin 60. Madje shpesh klientët nuk i tërheqin këpucët, të cilët pasi kalon një vit, këpucëtari vjen në shitje. Të gjithë lloj stresës. Po gjerë, edhe më tepër ka dhe njerëz që s'kan parë. Ka dhe akoma me listë. Sa veta janë pa limituar listat? Sa dush, dhe dojmë të rëgullusë të rëgullusë listën. Sa ka shku numri? Këtë një, listën. Vetëm si numër, nuk e interesant. E, sa dukur ka numër një. Një, listën. Dhe të gjeshën vetën? Ma tërë. Sa janë legët që të të tyrohën të njërës të tyrë? Ta ka 8.000, 8.000, 7.000, 2.000, 3.000, ba i kemi në e rrugën. Ta shme këj profesion është jo i preferuar si pasur uqit, pasi specialisti i kualifikuar dhe të tyrohë që të punoj për bukën e gojës. Ne ishme të razonë qitë, ko përsa zëgërisë s'ka një parë fitimi, betëm për bukën e gojës, nuk në një parë fitimi malë. Më thë një ko përsa të jetë bo, përse nikë, me që kishë me thë. Kjo është kërësorë jonë. Ne jetojmë betëm për bukën e gojës. Për të likuiduar detyrimet, që janë modeste në të vërtet, këpucët që nuk të rriqen pas një fati kohor, a i nëzirë në shqitje. Jo, për shumë më i kanë nëzirë, ka një vitë, do ka një vitë. Janë minus. Tjerët i kanë mullëm plena. Shka në trupe. Ka e për usalar, për shumë i kërkojnë parët, moment. Ka tjerë që do të për i japë, dy japë, pasë e i hullë. Po, mënyrë zdo një, zdo sta ka mënyrën e vetë dhe e punës. Unë përshë ku t'i kjeshë, po s'pa dhe sot nesë, pas nesë. Kemi bjerë gjithë mi njerë, ka dhe gjithë. Numri pikeve të riparimit të këpuzëve të përdorë, është duke rënë çdo ditë si biznes në Durrës.